Territori shqiptar për ditën e hënë parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm me kthjellime dhe rreshje shiu. Ndërkohë në zonat më malore parashikohet të ketë rreshje dobore. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 0 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 14 gradë Celsius. Era do të fryjë me një shpejtësi mesatare, 1 deri në 8 metër për sekond, në drejtimin veriperëndimor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 3 ball. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë: Shkodër 7 deri 9 gradë Celsius, Kukës 1 deri 6 gradë Celsius, Peshkopi 5 deri 10 gradë Celsius, Tiranë 7 deri 11 gradë Celsius, Durrës 10 deri 12 gradë Celsius, Kavaj 10 deri 12 gradë Celsius, Elbasan 7 deri 13 gradë Celsius, Berat 6 deri 12 gradë Celsius, Korçë 0 deri 5 gradë Celsius, Vlorë 10 deri 14 gradë Celsius, Gjirokastër 4 deri 9 gradë Celsius, Sarandë 9 deri 14 gradë Celsius.